Bluzat e bardha të Spitalit Rajonal të Fierit kanë protestuar sot për rreth 30 minuta kundër arrestimit të dy mjekëve në maternitetin Koçok Lozhenin në Tiranë, pas ngjarjes tragjike ku një 35-vjeçare shtatzën humbi jetën. Sipas mjekëve të Fierit, arrestimi i dy kolegëve të tyre në Tiranë është nxituar. Ata deklarojnë se të dy mjekët duhet të ishin hetuar në gjendje të lirë, pasi nuk janë kriminal. Kemi dalë në mbrojtje dhe solidarizim me këta mjekë të cilët para se të merren të arrestojnë, duhet gjykohen, sepse nuk janë kriminal dhe mund na bëjnë rrezik dhe të largohen e të ikin nga spitali, por janë mjekë cilët i kanë shërbyer këtij komuniteti, kur njerëzit vinë dhe bërtasin dhe na kërcënojnë, nuk merret as i mas nga policia ose nga organet kompetente. Ndërsa kur ndodh një fatkeqësi, pa u gjykuar mjeku fare, merret dhe futet brenda, arrestohet. Pas përfundimit të protestës, bluzat e bardha të Fierit i janë rikthyer punës. Dy mjekët e maternitetit Koçok Lozhenin, Elidon Kristo dhe Dritan Deçka janë arrestuar në akuzën për mjekim të pakujdesshëm ndaj 35-vjeçares Aida Çajka, e cila humbi jetën bashkë me foshnjën e saj.